Po mendoja tek dëshirat është po kaq e vështirë. Unë e shoh të vështirë njësoj si pyetja tjetër. Pra, është një pyetje, cila parti dëshironi të fitojë zgjedhjet? Po mendoja nëse do pyesi qytetarët e thjeshtë, pra një qytetar të thjeshtë, cila parti dëshiron ti të fitojë zgjedhjet? Ku e di? Po ja të pyesim. Po, kush është më? Jo, kush është me zonja? Do të thonë do fitoj dëshirë, jo kush beson. Nuk e besoj nëse kjo është një pyetje që na çon diku, do thosha unë. Sidomos po shohim edhe pra, unë nuk e shoh. Në fakt është jo, unë nuk e shoh që kjo do na sjellë diku e kam për rezultatin final në fund, këtu patjetër që na do më që na sjell diçka. Megjithatë Dimitris, pse e bëjmë shumë show? A mund dëshirën e shoh shumë problematike për pyetje përfshin edhe për deputetët. Kjo pyetje përfshin atë. Për parlament. Për anëtarët e parlamentit. It's not just who is going to Nuk është thjesht vetëm kush do fitoj. It is who is going to have Por kush do të ketë 71 shumicën. Ka një problem me mund të kemi. Po, kjo pyetje nuk është ashtu. Në fakt unë mendoj të kundërtën, mendoj që kjo mendoj që është pikërisht pyetja që njerëzit në fakt kanë shpjeguar se kush është dëshira e tyre. Pra në pyetjen e parë, pyetja e parë mund të ishte pak ambigue. Se ti mund të jesh militant i Partisë Socialiste, po mendon që mbas 8 vjetësh, domethënë çka kanë pas për ta bërë, mund ta nuk kanë më çat bëjnë edhe ti beson edhe pse dëshiron që ajo të fitoj, po beson që mbas s'do fitoj, mund të jesh militant i Partisë Demokratike edhe të mendosh që mbas marrveshjes së 2017-s dhe mbas braktisjes që i bëri opozita parlamentit edhe që i la Ramës gjithë bashkitë në dorë, përsëri dëshira mund të jetë shumë e madhe për të fituar, po nuk ka besim se mund të fitohet, se i ke lënë gjithë ato bastione në dorë partisë që është në pushtet. Kështu që në fakt tamam, kjo është pyetja që vërteton se kjo ka lidhje drejt për së drejti me dëshirën. Dhe ti po e patë dëshirën, do shkosh do hedhësh votën. Nuk ka më lidhje pastaja me logjikën. Ti po e sheh dëshirën më afër prirjes për të votuar. Jo, s'ta shifja. Shiko, dëshira ka lidhje drejt për së drejti, domethënë dëshira ka lidhje drejt për së drejti me kë do votosh. Domethënë, nëse ti ke dëshirë që të fitojë Partia Demokratike, kjo nuk domethënë që do shkosh të votosh për Partinë Socialiste se nuk ka logjik nga mbrapa kësaj, ja? Domethënë, nëse ti ke dëshirë që të fitojë kjo parti, do shkosh ta hedhësh votën për atë parti. Okay. Domethënë, kjo është vetëm që e krijon ndjenjen. Edhe është parametër psikologjik te secili është pyetja se cila parti besoni se do të fitoj. Dhe realisht, njeriu pa vetëdijshëm e krijon votën për një parti politike duke e krijuar besimin së pari. Dhe kjo pyetje është më e rëndësishme se sa përcaktimi i votës që do të vjetë më vonë. Për mua, ky mund të jetë ndoshta edhe një lloj parametri se si mund të jetë rezultati i zgjedhjeve. Më shumë se sa për pyetja e votës. Se sa për parashikimin e rezultatit në zgjedhjet që mban. Pra arsye se besimi është më i madh se sa pyetja direkte, se besimi realisht ta largon atë imponimin e anketusit se për këtë do votoni, se ajo të frigon pak. Kurse te besimi e krijon ndjeshmërinë, e krijon besimin në vete se po flet për diçka që realisht nuk është konflikt, e tjera, tjera. Kjo pyetje është esenciale dhe unë besoj që nëse do eruni këtë tabel, aty i kemi të gjitha. Nëse do eruni këtë tabel, do shihni se sa rëndësishme do jetë në me datën 25. Pra po thua që kështu do dali rezultati në fund? Nuk thash unë ashtu. Derisa dhe ruajeni, mua shumë u duk. Sikur po paralajmëron ndonjë rezultat. Neritan, ti si e sheh këtë pyetje për dëshirën? Vetëm në Neritanit, nëse para se ta marr desha ti thon. Neritani pati të drejtë. Rezultati kombëtar ose sondazhi për rezultat kombëtar më nuk ka kuptim. Ndoshta kjo është e fundit që mund ta flasim për rezultatin kombëtar, për arsye se mund të jesh rezultat kombëtar i mirë, po me këtë model se si është momentalisht sistemi zgjedhor, mund ta përmbysin çarqet edhe rezultatin kombëtar. Drejta. Po jo në këtë jo në këtë fazë, po jo, në këtë sondazh. Jo në këtë dallim që është në këtë moment. Kjo tregon qëndrimin që kanë, kjo pyetje tregon qëndrimin, dëshirën që kanë njerëzit se si çfarë duhet ishte mirë të ndodhte. Kjo pyetje tregon
se çfarë hapësire ka opozita. Prap, sepse unë po mundohem të gjej për Partinë Socialiste është e qartë situata, është kot flasim shumë. Është një stabël, është aty ku është, nuk ka shumë ndryshime, nuk ka shumë hapësirë. Unë kam thënë gjithmonë që nuk besoj se nga sot deri në zgjedhje Partia Socialiste do fitojë, do avancojë. Kështu që ajo që ka rëndësi diskutojmë është opozita. Ky rezultat 35% duan që të fitojë opozita, tregon që gjithë 35% që është potencial votash për opozitën. Madje edhe 12.9%, 12.3% është që nuk kanë janë shprehur, edhe ata një potencial i madh për të dyja, po themi pra për opozitën. Mm-hmm. Por ama një gjë është e sigurt, të paktën 35% e shqiptarëve që duan që të fitojë Partia Demokratike, në këtë rast opozita është më e madhe, mund të votojnë për Partinë Demokratike. Dhe në qoftë se kur shikojmë prirjen e votës, rezultati i atyre i do votojnë Partinë Demokratike është 9.35%, atëherë kjo tregon që Partia Demokratike nuk po përmbush dot pritshmërinë apo dëshirat e njerëzve. Dhe kjo është shumë rëndësishme, dhe kjo ka të bëjë dhe me faktin që një pjesë atyre që duan të fitojë opozita nuk janë votues të rregullt, ose njerëz që zakonisht nuk votojnë. Dhe okay. Pastaj kjo kërkon edhe punën për të nxjerrë ata në votime. Por ama 35% do të thotë, në këto zgjedhje po të punojë Partia Demokratike për të bindur dhe për të nxjerrë për të votuar, të paktën mund të themi me afërsi se 35% e shqiptarëve do votonin për të. Dhe po të shtosh pasaj rezultatin e LSI-s dhe të partive tjera, del një panoramë shumë optimiste për opozitën, sepse mund ta tregojë edhe vetë prirja e votës. Manjane. Dhe unë e besoj që kjo është një pyetje e qëndrueshme nga vipamja e psikozës elektorale. Dëshira është një gjë e madhe. Pra, të thotë njeriu një dëshirë është shumë e rëndësishme, pa diskutim. Por ky grafik duhet parë me grafikun e faqes 15. Me prirjen, që të ndjeni të trishtuar. Okay. Sepse është çande. Partia Socialiste vërtet ka shumicën e dëshirave të njerëzve. Po, po, e konfuzon publikun se nuk e ka para tabelë. Jo, jo, e ti po nuk e ka para ajo. Po, të lutem se gjithmonë ndërhyni. Po, po ndërhyj se ke se ka. Po, nuk marrë arsye të imi se ndoshta. Po, nuk është dhënë ajo tabelë. Përfundoje. Po, nuk është dhënë ti publikun. Ata qis kët helm që kam. Pastaj e godis, s'ka problem, nëse është. Se duhet të nxjerrë helmin. Ky grafik me dëshirën e njerëzve, shumica e dëshirës njerëzve, pra 44% e dëshirave të njerëzve të pyetur, duan Partinë Socialiste fitore. Dakord? Po. Ndërsa kur pyeten po njëjti pull njerëzish 40% e tyre thonë që janë të trishtuar, do ndjeshin të trishtuar nëse fitonte Partia Socialiste. Dakord? Po. Pra, Partia Socialiste është edhe më e dëshiruara, po edhe më e trishtueshmja për njerëzit. Në raport me partitë tjera. Ka një problem, po duhet të arrim tek normale. Po pra, çu që duhet të them, në kuptimin e tregon polarizimin thotë Nerita, nuk rrin në media dëgjohesh Nerita. Jo, më e di që tregon polarizimin, po ky grafik unë nuk po e thosha, nuk po komentoj asgjë, po thash duhet ta lidh me këtë. Dakor, po ta lidhim edhe grafikisht, atë tani më regjia që ta ndjeki dhe publiku. Edhe unë në fakt këtë. Dhe komenti që konkluzioni që doja të nxjerrja është kjo, që shumica e shqiptarëve dëshirojnë që Partia Socialiste e shqiptarëve të pyetur, dëshirojnë që Partia Socialiste fitoj, por po një të shumis, po thuaj se, do ndjeshen të trishtuar po të fitonte. Po. A dhe gjithë, ashtë se kush është...